Besimtar do të flasim sot me lejen e Allahut Azza wa Jall për vlerën e një sure të shkurtër në Kur'anin famlart, një sure e ditur thuajse mësuar përmendesh nga të gjithë besimtarët, që është një sure e shkurtër, që është Suratul Ikhlas. Surja e Ikhlas, pra nga ato tre suret e fundit, pikërisht është Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Një sure e shkurtër, por kuptimi, domethënia e saj në brendinë e saj është shumë themelore, është shumë e rëndësishme, është shumë e madhe, saqë profeti ka thënë për këtë sure që ajo është 1/3 e Kuranit, e librit ton të Allahut Azza wa Jall. Është pikërisht kjo sure e vogël me 4 ajete që ka zbritur në Mekë, është Mekka se pra dhe ka 4 ajete. Një sure madhështore, me shprehje të jetë koncize, të mrekullueshme, ku flet për ekzistencën, njëshmërinë të tauhidin e Allahut Azza wa Jall dhe pangjashmërinë e Allahut Azza wa Jall. Prandaj është quajtur Ikhlas, do të thotë sinqeritet. Ajo është ajka e Kur'anit, ajka e Islamit, dhe pa të asgjë nuk mund të bësh, që është njëshmëria e Allahut Azza wa Jall, që ti mos i shoqërosh shok Allahut Azza wa Jall, pasi ti e ke njohur mirë madhështinë e tij, mos i shoqërosh shok në adhurim dhe në çdo gjë, në çdo sjellje, në çdo veprim, padyshim që ti nje dhe adhuron për Zot, e di që dëmin dhe dobinë e ka dorë vetëm Allahu Azza wa Jall. Dhe pikërisht kjo sure e flet mjaft qartë se cili do të jenë cilësitë që ka një krijues, dhe është një sure aq e natyrshme që e shpjegon aq natyrshëm dhe aq bukur për mendjen njerëzore madhështinë e Allahut Azza wa Jall. Transmetohet për shkakun e zbritjes të kësaj sureje të shkurtër, por të mrekullueshme nga kuptimet e saj, sepse flet për njëshmërinë e Allahut Azza wa Jall. Dhe ky është themeli më parësor për një musliman më të thjeshtë, që të njohë për Zot vetëm Allahun Azza wa Jall, të adhurojë atë deri në momentin e fundit, dhe në çdo situatë të vështirë apo lumturie qoftë, me çdo përballje në jetën e kësaj bote, ai ta di që Zoti e di çdo gjë dhe ai ka në dorë çdo gjë, dhe të njohë dhe të adhurojë vetëm Allahun Azza wa Jall, duke hequr dorë nga çdo lloj dujtarie, nga çdo lloj besësnie, duke hequr dorë nga çdo lloj parashikimi, nga çdo lloj fallxori, magjistari, nga çdo gjë që është kalimtare në këtë botë, por të mbështetesh tek i gjalli, i përjetshëm që është Allahu Azza wa Jall. Nga transmetimi i Ikrimes është një transmetim që thot hebrejt, dhe një transmetim tjetër thot të krishterët shkuan tek profeti alayhis salam dhe i thanë sif lana rabbaka ma huwa wa min ay shay'in huwa, na përshkruaj ne Zotin tënd. Çfarë është ai? Nga vjen ai? Na përshkruaj pak përbërjen e tij, i thanë hebrejt dhe të krishterët profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu Azza wa Jall zbret pikërisht Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pikërisht të suret mrekullueshme që do ta shpjegojmë shkurtimisht një me një çdo ajet. Gjithashtu po nga Ikrimi është një transmetim tjetër që hebrejt thanë ne adhurojmë Uzeirin si birin e Allahut, hasha lillah. Dhe të krishterët thanë që ne adhurojmë Mesihun, Jezusin, si biri, si djali i Zotit, hasha lillah. Dhe me gjusët thanë ne adhurojmë diellin edhe hënën. Dhe politeistët e Mekës, mushrikët thanë ne adhurojmë idhujt, putat që ne i ndërtojmë me duart tona, që i kemi pasur që i kemi pas të trashëguar brez pas brezi nga të parët tanë, dhe ne nuk kemi dorë nga besimi ynë i adhurimit të putave. Dhe pikërisht Allahu zbret në këtë dialog, zbret Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ajeti i parë nis duke thënë Kul huwallahu ahad. Thuaj ai është Allahu një i vetëm, i pashojk është vetëm Allahu Azza wa Jall. Folja urdhërore Kul, thuaj o Muhammed, pra është një shenjë
që ne të mësojmë se cili është, në radhë të parë ta mësojmë vetë ne se cili është krijuesi ynë, që është Allahu një, ai është i vetëm. Pra, mësoj një vetë cili është Zoti yt, dhe kur thuaj kul, thuaj gjithashtu edhe gjithë njerëzve që të rrethojnë dhe gjithë njerëzit kur të pyesin çfarë është Zoti jot, si është Zoti yt, ti do të përgjigjesh pikërisht me përgjigjen më të bukur që është surja Ikhlas. Thuaj Allahu, ai është Allahu një dhe i vetëm. Pra i përkryer në cilësitë dhe veprimet e tij. Ai Allahu Azza wa Jall është një dhe ai është vetëm që meriton të adhurohet me drejt. Fjala ehad nuk ka vetëm kuptimin numerik, por ka kuptimin që Allahu nuk i përgjason asgjë tek ehad. Ai është i vetëm që meriton të adhurohet dhe në atributet dhe në cilësitë e tij dhe në gjitha veprimet e tij, ai nuk ka të ngjashëm që baras peshohet dhe që i përngjan Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu emri ehad është një numër unik në gjuhën arabe që nuk përdoret për asgjë tjetër vetëm se për Allahun Azza wa Jall. Ehad, pra tek një është Allahu Azza wa Jall, prandaj ehad është gjithashtu edhe cilësi e Allahut Azza wa Jall, pa nuk është thjesht një koncept numerik, por është një koncept që na mëson që asgjë nuk është e barazbeshme, nuk i përgjason Allahut Azza wa Jall dhe nga çdo pikpamje ai nuk ka të përngjashëm. Allahu Azza wa Jall, të nderuar besimtar, dhe ai meriton të adhurohet kurdoherë, gjithmonë deri në momentin që do të ekzistojë kjo botë dhe çdo njeri që nga Ademi alayhis salam deri tek njeriu i fundit që nga gjindët, vetëm ai do të adhurohet. Ai është Zoti i vetëm suprem, Allahu Azza wa Jall, që posedon këto cilësi. Prandaj kur pyetemi se kush është Allahu, ne i përgjigjemi pikërisht me surën El-Ikhlas. Prandaj kur e pyetën profetin çfarë është Zoti, se si është Zoti, ai tha: mos mendoni, mos meditoni për Allahun se si është Allahu, por meditoni për ato gjëra që i ka krijuar Allahu Azza wa Jall, dhe ato do t'ju bëjnë që ju të njihni më mirë Allahun, madhështinë e Allahut Azza wa Jall, të nderuar besimtar. Allahu Samad është ajeti i dytë. Allahu është absoluti, të cilit i përgjërohet gjithçka në amshim, thot Allahu Azza wa Jall. Të gjitha kërkesat, nevojat që ka çdo qenie e gjallë, çdo gjë që është krijuar nga ana e Allahut Azza wa Jall, dhe çdo gjë tjetër është e krijuar jashtë Allahut Azza wa Jall. Dhe ashtu siç çdo gjë ka ardhur në ekzistencë në saj të fuqisë së Allahut Azza wa Jall, ajo pikërisht ka nevojë të ekzistojë, të jetë, të vazhdojë ekzistencën e saj po me ndihmën e Allahut Azza wa Jall. Dhe pikërisht Allahu Samad është ai që çdo qenie ka nevojë për vazhdimsinë deri në një moment caktuar që ka shkruar Zoti, është pikërisht emri Al-Samad, emri i Allahut, që çdo gjë i përgjërohet atij dhe çdo gjë ka nevojë për madhështinë, për ndihmën e Allahut Azza wa Jall. Ai është madhështori që është përsosur në madhështinë e tij. Ai është i gjithdituri që është përsosur në dijen e tij. Ai është i gjithurti që është plotësuar, që është përsosur në urtësinë e tij. Ai është që shikon çdo gjë, që është përsosur në shikimin e tij. Xhelle xhelaluhu, dhe asgjëje nuk i përngjason Allahut Azza wa Jall, të nderuar besimtar, dhe ai nuk ka nevojë për askënd dhe asgjë nuk ha, e as nuk pi, nuk fle, as nuk dremit. Ai është pa të meta, ai është i plot, i përsosur në çdo aspekt. Xhelle xhelaluhu. Dhe kur e pyetën Hasan el-Basrin se çfarë është Allahu, çfarë do të thotë As-Samad, tha wal baqi ba'da khalqi, është ai që mbetet kur çdo gjë do të shuhet nga ekzistenca, është vetëm Allahu Azza wa Jall. Ajeti i tretë, lam yalid wa lam yulad. Ai as nuk lind dhe as nuk është i lindur. Pra Allahu nuk është një qenie që ka lindur nga një qenie tjetër. Ai është kadim, i pari, pa fillim dhe i fundit, pa mbarim, Xhelle xhelalu. Ai nuk është hasha lillah një baba Allah që ka lindur apo një nën Allah që ka lindur. As nuk është një djalë Allah, as nuk është një vajzë Allah e lindur. Allahu na ruaj nga kjo lajthite. Prandaj ai që posedon këtë cilësi që ka ardhur pasi ka lindur nga barku i një nëne, atëherë ai nuk mund të ketë cilësi për Zot. Për Allahu nuk i përgjason një cilësie që e posedojmë ne që jemi njerëzit, krijesat e Allahut
Azza wa Jall, dhe kurse si një nuk mund të jetë Zot me këto cilësi të ulta siç është qenia njerëzore që jemi ne, që kemi lindur nga një nënë dhe nga një baba. Allahu është larg këtyre cilësive të kota, Jalla Jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Allahu kurse si nuk është si njerëzit. Njëkohësisht fjala lam yalid wa lam yulad, pa nuk është i lindur dhe as nuk ka lind kënd, mohon edhe besimin e feve të mëparshme të hebrejve dhe të krishterëve që atribuan Allahut djalë dhe ja bën si birin e Allahut, hasha lillah, por Allahu me këtë shfuqizon besimin e tyre, tregon besimin e tyre të lajthitur, të humbur, dhe i tregon muslimanëve besimin e natyrshëm që është të adhurojnë Allahun Azza wa Jall, që nuk është si njerëzit, që nuk ka cilësi si njerëzit, pa ai është i shenjtë, ai është i lartë, ai është madhështor dhe asgjëje nuk i përgjason atij Allahut Azza wa Jall. Wa yaj'aluna lillahi al-banati subhana. Dhe ata thanë për ëngjëllit që janë femrat, janë vajzat e Allahut Azza wa Jall. I lartë madhëruar është Allahu nga kjo gjë, thot Allahu Azza wa Jall. Badi'u as-samawati wal ard. Anna yakunu lahu waladun wa lam yakun lahu sahiba. Wa khalaqa kulli shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Ai që ka krijuar nga asgjëja, është ai që ka krijuar qiellin edhe tokën. Dhe si mund të ketë, si mund t'i atribuohet atij një djalë, një bir, thot Allahu Azza wa Jall, kur ai nuk ka partnere, nuk ka bashkëshorte, është jashtë këtyre cilësive të ulta. Allahu Azza wa Jall është ai që ka krijuar çdo gjë dhe është ai që është i përsosur në dijen e tij dhe ai di çdo gjë. Dhe asnjë qenie tjetër nuk i posedon këto cilësi veç Allahut Azza wa Jall. Ai Allahu Azza wa Jall nuk ka asgjë dhe asnjë të ngjashëm me të. Është i pari pa fillim, i fundit pa mbarim. Nuk ekziston diçka para tij. Dikush që lindet dhe lind ka të kaluarën e vet kur nuk ka ekzistuar fare. Gjithashtu do të ketë edhe të ardhmen e tij që nuk do të ekzistojë një ditë, dhe Allahu është larg këtyre cilësive të kota. Pa çdo kush që ka një fallim, pa dyshim që një ditë do të ketë edhe mbarim. Allahu përderisa nuk ka fillim, është i pari, është qadim, i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Atëherë ne kemi një fillim dhe pa dyshim kemi një të kaluar që po të themi më shumë se vitet që kemi mbi supën, ne nuk kemi ekzistuar. Dhe kur të ndrojmë jetë në të ardhmen, pas disa vitesh ne nuk do të ekzistojmë fare, sepse jemi qenie me fillim dhe mbarojmë një ditë. Dhe ky është njeriu dhe kjo është çdo gjë që ka krijuar Allahu Azza wa Jall, i gjalli, i përjetshëm është vetëm Allahu Azza wa Jall. Prandaj në Sahihun e Buhariut transmetohet dhe thuhet, thot profeti alayhis salam, Allahu është ai që duron më së shumti të gjitha dëmet të këqija që i vijnë nga njerëzit, nga fjalët, nga veprimet që ata bëjnë, sepse ata ja atribojnë Allahut hasha lillah që ai ka fëmijë, ka shok, ka ortak, dhe Allahu përsëri i furnizon, i jep të mira, i fal, dhe Allahu Azza wa Jall i shëron njerëzit, sepse ai është i gjithë mëshirshëm me krijesat e tij. Ajeti 4: "Walam yakul lahu kufuwan ahad." Dhe askush nuk është i barabartë, i krahasueshëm me atë, me Allahun Azza wa Jall. Asgjëje nuk i afrohet rangut të lartë të Allahut Azza wa Jall. Asgjë nuk krahasohet me të. Allahu nuk ka të ngjashëm, as në individualitet, as në atribute dhe as në cilësi, dhe as në akte dhe veprime. Allahu nuk ka të bëjë me asgjë që mund të imagjinohet në mendjen tonë apo të marrë formë në mendjen njerëzore. Ai është jashtë çdo imagjinate njerëzore. La yudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Shikimet nuk mund ta perceptojnë, ta arrijnë atë, ndërsa ai, Allahu, me shikimin e tij ai sheh, i percepton çdo lloj gjëje. Allahu Azza wa Jall, të nderuar besimtar. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Asgjëje nuk i përngjason Allahut Azza wa Jall, ai është jashtë larg çdo përngjasimi, ai është i vetëm, unik, i lartë madhëruar Allahu Azza wa Jall, dhe vetëm ai meriton të adhurohet me drejtë. Dhe ai është që dëgjon çdo gjë dhe ka përsosur dëgjimin e tij, dhe ai është që sheh dhe ka përsosur në mënyrën më të përsosur shikimin e tij Xhella Xhelalu. Si rrjedhoi
i gjithë universi, e gjithë bota dhe çka në të, qej, toka e krijesat, shpirti e materia, materialja dhe shëmbëltyrat, koha dhe vendet, kursi dhe arshi, kjo botë dhe bota tjetër dhe gjitha këto së bashku nuk mund të jenë barabarta, nuk krahasohen me Allahun Azza wa Jall, sepse të gjitha këto një ditë nuk ekzistonin dhe Allahu ekzistonte dhe asgjë nuk kishte me të, ishte vetëm Allahu Azza wa Jall dhe një ditë përsëri do të ndodhë kjo gjë që çdo gjë do të shuhet. Deri tek meleku i vdekjes, edhe ai do të ndrojë jetë, do të vdes, do të mbes i gjalli i përjetshëm që është Allahu Azza wa Jall, i gjalli i përjetshëm, Zoti i çdo gjëje që ka krijuar, çdo gjëje që ka formsuar, çdo gjë që i jep jetë çdo gjëje, do të mbes ai Allahu Azza wa Jall. Prandaj u tawakkal ala al-hayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdih. Dhe kur do herë dhe në çdo vend mbështetu, kthehu tek ai i gjalli që nuk vdes asnjëherë. Dhe nuk ka asnjë gjallë tjetër që nuk vdes, veç Allahut Azza wa Jall. Çdo gjë që është e gjallë, që nga bimet, që nga kafshët, që nga njerëzit, çdo gjë që është njeriu, një ditë do të shuhet nga ekzistenca e saj. Vetëm i gjalli i përjetshëm do të mbes Allahu Azza wa Jall. Dhe ajo që është tek Allahu nuk shteron, dhe ajo që është tek ju shteron edhe mbaron, thot Allahu Azza wa Jall. Në një hadith kursi Allahu Azza wa Jall thot: "Nuk ka përgënjeshtruar robi im dhe nuk ka thyer robi im." Ka përgënjeshtruar për mua robi im, ku thot që unë pasi të vdes nuk do të ringjallem. Dhe në fakt thot Allahu Azza wa Jall, krijimi i parë është më i vështirë se sa rikrijimi, ringjallja që do të ndodhë nga eshtrat e njeriu. Dhe robi im më ka ofenduar ku ai më atribon mua fëmijë, bir, thot Allahu Azza wa Jall, wa ana al-ahad as-samad, lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad. Thuhet pikërisht surja Ikhlas në hadithin kudsi që thot Allahu Azza wa Jall, të nderuar besimtar. Profeti alayhis salam përmend disa hadithe për vlerën e kësaj sureje të shkurtër, por që është shumë madhështore nga kuptimet që ajo mbart, sepse e shpjegon shumë natyrshëm cili është Allahu Azza wa Jall dhe largon njeriu nga çdo lloj besytnie, nga çdo lloj idhujtarie, shirku, dhe njeriu në fton që në çdo situatë ti drejtohet Zotit të botë dhe Allahut të gjallit të përjetshmit. A ka ndonjëkush që është i pafuqishëm sa të lexoj, sa mos të lexoj 1/3 e Kuranit, dhe i than po, i dërguari i Zotit, çfarë është 1/3 e Kuranit? Dhe i tha Suratul Ikhlas, të lexoj surën Ikhlas. Dhe ai që ka lexuar surën Ikhlas është sikur ka lexuar 1/3 e Kuranit, tha profeti sallallahu alaihi wasallam. Një ditë një person lexonte vazhdimisht dhe shpesh e bënte këtë gjë, lexonte surën Ikhlas në namazin e tij, e niste dhe e mbyllte me surën Ikhlas, pikërisht në këtë surë të shkurtër, dhe sahabët i thonë që mos lexo vetëm këtë sure në çdo rekat që ti falësh. Dhe ai tha, unë këtë gjë e dua sepse janë cilësitë, flitet për cilësitë e Allahut Azza wa Jall, dhe unë këtë gjë e dua, e pëlqej. Ju qofse doni më lëni për imam dhe qofse nuk dëshironi, unë heq dorë nga imamllëku dhe ju vazhdoni. Por ai ishte i ditur, lexonte mirë Kur'an dhe e lën sahabët dhe të gjë shkojnë të shqetësime çojnë tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i thonë: "Çfarë kishte ndodhur?" Dhe ai profeti e pyet pse e vepronte këtë gjë dhe i thotë: "Është cilësitë, flet për cilësitë e Allahut dhe unë këtë gjë e dua, e pëlqej." I thot profeti alaihi salam: "Atëherë kjo dashuri që ti ke për këtë sure do të thusë në xhenet", i thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Aq vlerë madhështore ka leximi dhe njeriu që është besimtar musliman këtë sure vën pandalshme nga jeta e tij. Ukbe radiallahu anhu thot, më tha profeti alayhi salam, lexo, thuaj, i tha çfarë të them? Dhe ai më lexoi surën Ikhlas, surën Al-Falaq dhe surën An-Nas dhe më tha mua: "La tansahunna", dhe mos ja harro kurrë se ti lexosh këto gjëra, këto sure, i thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe profeti çdo natë e lexonte 3 herë surën Al-Ikhlas, surën Al-Falaq dhe surën An-Nas, i mbante duart të fortë dhe fryente me këto 3 sure dhe e fërkonte fytyrën dhe gjithë trupin ai sa mundi profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot Ukbia radiallahu anhu:
unë këtë gjë nuk e harrova asnjëherë, të këshill që na marra si amanet profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe sot ne si musliman, siç e kemi thënë në surën Fatiha, ajetin Kursi, surën Ikhlas, surën Al-Falaq dhe surën An-Nas, prindri do t'ja lexojnë fëmijët e vet, do t'ja lexojnë vetes çdo ditë. Është një surë që profeti nuk e ka ndalë asnjëherë në jetën e tij, e ka lexuar çdo ditë, në mëngjes edhe në mbrëmje. Kush i lexon nga 3 herë këtë surë, thot profeti alayhis salam, takfik, ajo të mjafton ty, je i mbrojtur nga çdo e keqe, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Kur të biesh në gjumë në mëngjes dhe në mbrëmje, lexoj këto 3 sure nga 3 herë, ajetin Kursi, surën Fatiha, dhe je i mbrojtur, nuk ke nevojë as për rukje dhe pas gjë tjetër. Me lejen e Zotit ti je i mbrojtur nga çdo e keqe. Prandaj bëje pjesë të jetës, mësoji, sepse kjo është kulturë, është edukat e muslimanit më thjesht, që këto sure do t'i bëjë të pandashme nga jeta e tij në çdo moment. Prandaj këto janë sure madhështore dhe nuk ka sure më madhështore që përshkruan më bukur Allahun azza wa jall se surja Ikhlas, Kul huwallahu ahad, dhe sa ajeti Kursi. Pikërisht to e përshkruajnë në formën më të bukur, më të natyrshme për njeriu, Allahun e përjetshëm, i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim, i gjalli që nuk vdes asnjëherë, i gjithdijshmi, absoluti, ai që është plot urësi, ai që është falës i madh, që është i mëshirshëm. Allahun azza wa jall e lutim që këto sure dhe çdo sure nga Kurani të bëhet shoqëruesi ynë në jetën e kësaj bote dhe shoqëruesi dhe ndërmjetësuesi ynë në botën e përtejme. Lutim Allahun azza wa jall që të na falë, që të na mëshiroj, e lutim Allahun azza wa jall që të na jap mira në këtë botë, në botën tjetër, dhe të na ruaj nga zjarri i xhehenemit. E lutim Allahun azza wa jall që të na vendosë së bashku në xhenet.